Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahun e falenderojmë. Salavatet dhe selamet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, sahabiu i profetit sallallahu alaihi wasallam Ebu Ayub el-Ansariu transmeton se një njeri shkoi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Më këshillo shkurt." Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vërtet e këshilloi shkurt. Mirë po, ja dha 3 këshilla shumë domethënëse, të cilat i bëjnë dobi në këtë botë dhe në botën tjetër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Kur ngrihesh me fal namazin, fale namazin si me që namazi yt i fundit." Pastaj i tha: "Mos e fol ndonjë fjalë për të cilën ki mu pendu, ki mira pishman që i ke thonë atë fjalë." Dhe i tha: "Mos lakmo në atë të cilën e posedojnë njerëzit." Këto ishin 3 këshilla që ja dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtij sahabiu. Sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam, si gjenerata më e mirë e ardhur për njerëzimin, ata të cilët i besuan Rasulullahut dhe përcollën këtë din, këtë fe tek të tjerët, çdo herë interesoheshin dhe kërkonin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këshilla të ndryshme. Po dhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u jepte këshilla të ndryshme. Dikujt i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos u nervozo. Tjetrit i ka thënë mos i mallko të tjerët. E këtë sahabi e këshilloi me këtë këshilla madhështore. Këshilla e parë ishte: ku të ngrihesh, ku të çohesh me fal namaz, fale namazin si me qenë namazi yt i fundit. Namazi, vëllezër të dashur, është shtylla e Islamit. Namazi është vija ndarëse mes muslimanit dhe jo muslimanit. Namazi është vepra e parë për të cilën do të jap njeriu llogari në botën tjetër. Nëse me namazi ka punë të mirë, do të kaloj mirë edhe tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj kjo këshill e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam drejtuar këtij sahabiu është këshill edhe për neve, që kur ta falim namazin, ti kemi atë ndjenja se jemi duke fal namazin e fundit. Pra, pas këtij namazit të cilin do ta falim, do ta takojmë Allahun subhanahu wa taala. Nuk do të kemi mundësi të falim asnjë namaz tjetër. Andaj, si vallë do të ishin përjetimet tona ku ta falim këtë namaz? Sigurisht se do ta shijonim. Andaj, secili prej nesh kur ta fal namazin, le ta merr këtë këshill të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe le ta fal namazin si me që namazi i fundit për të. Robi, vëllezër të dashur, i ka 2 qëndrime para Allahut. Një qëndrim e ka para Allahut në këtë botë, kur është namaz, dhe një qëndrim e ka para Allahut kur të jep llogari. Nëse qëndron para Allahut në këtë botë ashtu siç duhet, atëherë edhe në botën tjetër do të shpëtojë. Andaj ta përmirësojmë cilësinë e namazit ton. Nuk po e diskutojmë a mu fal a mos mu fal. Secili prej nesh që ka borxh mu fal 5 vaktet. Mirë po flasim që me rregullu cilësinë e namazit ton. Këshilla e dytë e Rasulullahut ishte: mos e fol një fjalë për të cilën kimi ra pishman që e ke fol. Gjuha, vëllezër, është një begati, një nimet që na ka dhënë Allahu dhul xhelal. Me këtë gjuhë e kënaqim Allahun dhul xhelal. Me këtë gjuhë e përmendim Allahun dhul xhelal. Me këtë gjuhë lexojmë Kur'an. Me këtë gjuhë mund ta fitojmë xhenetin. Por Allah na ruajt, edhe me këtë gjuhë mund ta hidhrojmë Allahun dhe të na fusë Allahu në zjarrin e xhehenemit. Andaj kjo ishte këshilla e Rasulullahut, që me pas kujdes gjuhën. Me pas kujdes çka po flasim. Nëse dëshiron me fol diçka, mate kjo gjuhë a hidhron Allahun apo e gëzon. Nëse e gëzon Allahun, fol. Mirë po nëse hidhron Allahun, mos fol. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Kush e beson Allahun dhe botën tjetër, le të flas mirë ose le të hesht. Pra ose ki me fol mirë ose ki me hesht. Po ashtu duhet me pas kujdes, thot Allahu dhul xhelal: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Pra këtu na çorton Allahu që me pas kujdes mos me fol pa dituri. Në çështjet e fesë duhet të flasin hoxhallarët,
kërkuesit e dijes dhe ata të cilët mësojnë, e jo ata të cilët nuk e kanë haberin për fenë Allahut xhelal. Thot Allahu, mos ju qas asaj gjëje për të cilën nuk je dituri. Nga se të dëgjuarit, të pamurit edhe zemra, këtë të kanë me dhënë llogari para Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu thot Allahu dhul xhelal, ma yalfidhu min qawlin illa waladayhi raqibun atid. Njeriu ku ta nxjerr një fjalë prej gojës vet, e ka melekun të gatshëm i cili ja shënon atë fjalë të cilën e thot. Andaj t'i ruajmë gjuhët tona, sidomos në këtë ditë të Ramazanit. Mos ta zbehim Ramazanin ton, mos ta zbehim Kur'anin të cilin e lexojmë, mos t'i zbehim ibadetet të cilat ja kushtojmë Allahu dhul xhelal. Dhe këshilla e fundit e Rasulullahut ishte mos lakmo në pasuritë e të tjerëve. Mos lakmo në gjërat të cilat i kanë të tjerët. Mos u kërkujt asgjë. Mirë po kërkoji Allahu dhul xhelal. Kërkoji atij i cili u ka dhënë edhe atyre. E lejsa Allahu bikafin abda, a nuk i mjafton Allahu robit të tij? Pra, edhe në çështjet e kësaj bote, edhe në çështjet e ahiretit, duhet i kërkojmë vetëm Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahun të na mundsoj ta përjetojmë namazin dhe çdo adhurim që ja kushtojmë Allahut dhul xhelal. Elusim Allahun të na mundsoj të flasim vetëm fjalë të mira. Elusim Allahun të na jap xhenetin, walhamdulillahi rabbil alamin.